Pas gjiro së shtatë të ligës së tre të mali të zi, skuadra futbolit o trant olimpik u thejt stabelën me 17 pik, fal kontributit të të gjithë ekipit. Diri në fund të këti sezoni kanë betur të luhen edhe tre loj, se sa janë të përgaditur të kundështoj rivalin, trajneri i klubit Gjemal Kaplambegu thot. Si që kemi pritur edhe këta lojt me pashme, ashtu do të përgaditim edhe për ta 3 lorë që na vjojnë, kemi dy ndeshje në shtëpi dhe një lunë kundër slogës nga Radovici. Ne sistemi së themi e për shdo ndeshje njëjtë, në se cilë ndeshje shkojmë për fitore, ku edhe rezultate të reguen ku kemi 5 fitore dhe 2 barazime. Edhe pse si i kishim i kemi dy barazime, ato i kemi në shtëpi, ë ku mund të themi barazimin e fundit, e, ku kemi nënçmuar pak kundërshtarin dhe pastaj fati nuk na dështoi që të ndalim me fitore, kurse barazimi tjetër është kundër konkurrentit kryesor, Arsenal nga Tivati, ku javën e kaluar arritëm që në Tivat të korrim fitore. Choi, edhe pse klubi financohet nga i vonë qoj, i cili është edhe kryetari, Otrant Trant Olimpi kërkom për krahi edhe nga organet lokale, gjestisht nga komuna Ulqinit. Kemi pas një takim me, me kryetarin e komunës, me thënë ku ishte me, delega, me njën kryetar të ti e tije, me stafin e ti, ishim me kryetarin e jonë qojin dhe trenerin leon. Dorme me disa prepozime në klub, me thënë pare gjë kena kërku kërku, prej komunës edhe prej kovenit komunës, më thënë i kena që dhe kretarit kovenit, si ta bajnë, kena bajnë iniciativen, si ta caktojnë vendën për fush, më thënë, se i vetë mi shqitet, besaj në mërgji po se po, si s'ka qëndër sportive, pa edhe në region sigurt, si nuk ka as teren, as stadion, as halë sporti, dhe më thënë. I shvakti njëherë, si në doshë me shku për parën, si klub, që dhimi jonë ishtë, që komë në ditë likë edhe në parën në në nuk kena bazë se, ke mushrit, se në esër kë fushë din mushit, se ishtë në të ndërdia se ishtë rivjera ultinit, të fërëmideru direktorit në kalan në kalan me, me vullnetin e ti, po në esër mund të në të tanë del për për fushë edhe në në më thanë mund në mu mushkri, se s'ke në kumë lujtë. Për me mushkë ushtet, lybet me caktu komuna vendin, e në kena folë me kretarën e federatës si klub, më me një projekt, si fazën e parë komuna, fazën e dytë federata me, me hetrik program të EFES, si mundat të më mërim të stadionit dhe të tereni me barë artificial, si t'i kemi kushtet si tanë qitetet. Kena pas edhe një biset për punë tribinave, tribinat janë shumë, dhe më thonë, janë, nuk janë gjendje, në gjendje si publiko vjenë, pa gjithmonë një shënë rëzik, dikush me mërzu edhe me metët të, si kështë me qenë gjama dhe keqe fartë, si ti rinëvojnë, ka thonë, si kryetarin e ka premtu, si kam i Kami komplet financu renovime të tribineve, të shohim dhe më thënë, a i thot që e më blokat tesh për tesh, i shala i renovon se thën, një të tribina si janë sëtë nuk janë në gjendje hështë mirë. Klubi në fjalë ka fituar ftes nga Federata Shqipëris të jetë pjesë të turneut Kupa Pavarsis, që zhvillot me datë 28 nëntor. Një ftes kjo cila shpresojmë se nuk do të anashkalohet për shkak të mungesave financiare. Gjatë vikendi që lam pas me datën 31 të torë dhe 1. në torë në Tiran unë baj turneu në dërkomtar në sportin olimpik të tek Tirana Trophy 2015. Në këtë turne morën pjesë 34 klube më afro 350 garuës nga vendet e rajonit, si Shqipria, Macedonia, Greqia, Malizi, Italia, Kosova. Dita a parë ishte për kategorinë e fëmive 1 dhe 2 dhe të kadetëve, për të vazhduar në ditën e dytë, gjithësisht me kategorit junior dhe senior, klubi i taekwondo së ulqinit u prezentua me 5 garues dhe një refer. Rezultati i garuesve tanë, shprehet Fikret Dushko, drejtor dhe trajneri taekwondo së ulqinit. Në këtë garë është një medalje artë, dy medalje të argjentit dhe dy medalje të bronzit. Medallin e artë të fitoj garuesi Ardiana Karamanaga në kategorin senior F29 kg. Me medalje të argjentit u kurorzuan Amra Dushko në kategorin Children F 31 kg, dhe Sat Kraja në kategorin kadet M 25 kg, ndërsa me medalje të bronzit u kurorzua Edin Kraja kadet F 24 kg, dhe Sulejman Murati në kategorin senior M 63 kg. Falenderojmë sponsorët dhe prindërit e garuesve që na mundësuan pjesë marrje në këtë aktivitet sportiv, po ashtu falenderojmë organizatorin e turneut Endri Hoxha për mikpritjen e ngrohtë.